Selam aleyküm miş. Takvimi prap sot në datë 17 mars 2019 për të biseduar sërish në lidhje me sulmin terrorist që ka ndodhur në Zelandën e Re, ku terroristi kristian Brenton Tarrant ja ka mësyr dy xhamive në Zelandën e Re. Dhe gjatë mësyrjes që ai ka bërë, ai ka bërë edhe një masakër të papar kundër besimtarëve musliman. Sikur shumë prej jush jeni në dieni, në automatikët që terroristi Brenton Tarrant kishte me vete, me të cilët vrau besimtarë musliman të pafajshëm, të cilët po i faleshin Allahut në xhami. Brenton Tarrant ka shkruar edhe emrat e shumë mbretërve apo figurave heroike në historinë militante të krishterimit kundër islamit. Ne si shqiptar na ka tërhequr shumë vëmendje fakti që në pushkën e tij Brenton Tarrant kishte shkruar edhe emrin e Skënderbeut, Gjergj Aranitit dhe Milosh Kopilit. Apo Milosh Obilishit. Në këtë video dua të sqaroj pak a shumë ideologjinë ekstremiste kristiane dhe vendin që kjo ideologji ekstremiste, e cila kërkon luftë me Islamin dhe muslimanët, pra vendin që kjo ideologji jep Skënderbeut, Gjergj Arianitit dhe Milosh Kopilit. Tani, sikur ju jeni në dieni, në momentin kur Brenton Tarrant ka kryer sulmin e tij terrorist, ai është armatosur dhe gjatë rrugës kur po shkonte në xhami për të vrarë muslimanët, ka luajtur apo ka dëgjuar një këngë të çetnikëve serb me titull Nga Bihaçi për në fshatin e Petrovaçit. Kjo këngë është këngë të cilën në çetnikët serb e këndonin kur ja mësynin në fshatrave dhe vendbanimeve me boshniak musliman gjatë luftës së Bosnjës, ku serbët ekstremist boshniakët i etiketonin si turq. Teksti i këngës, i cili himnizon kriminalin e luftës Radovan Karadžić, është pak a shumë kështu. Nga Bihaçi deri në Petrovaç, toka serbe sulmohet kudo, o Karadžić pri serbe dhe askusht mos ketë frikë. O ju ustash kroat, mos prekni toka tona, se Karadžići u prin serbe dhe askusht të mos ketë frikë. Nga Krajina janë nisur ujqit, ruhuni o ustash dhe turish. Me termin ustash edhe turq në historiografinë ekstremiste kristiane serbe etiketohen në mënyrë ofenduese kroatët, të cilët janë katolik, dhe termi ustash u jepet atyre fal mbështetjes që shumë kroat i dhanë fashizmit dhe nazizmit dhe u bën milicit ustashe, të cilat ndihmuan Hitlerin dhe Duçen. E njëta terminologji, do më thënë, mund të përshkruaj edhe fashistët shqiptarë, të cilët mbështetën gjatë luftës së dytë botërore Hitlerin edhe Duçen. Kurse, me termin turk, serbët etiketojnë muslimanët. Tani, gjëja që të bën përshtypje në ideologjinë e Brenton Tarrantit është e para që ai beson në këtë ideologjinë ballkanike të demonizimit në veçantë të muslimanëve, ku muslimanët, qofshin ata shqiptar, qofshin ata boshnjak, shpesh ofendohen dhe trajtohen sikur mos jenë vendas, por sikur të jenë turq. Dhe kjo lloj gjuhe për dikë që është historian fjalavie dhe lexon, le të themi, arkivin e Gjergj Fishtës në arkivat shqiptare, do ta gjej ku Gjergj Fishta dhe shumë klerik katolik në Shqipëri gjatë kohës së bërjes së shtetit shqiptar
Shpesh shqiptarët musliman i quanin turish. Personat që kanë lexuar edhe deklaratën e Gjon Markagjonit, kur në vitin 1921 mirëditorët shpallin Republikën e Mirëditës, edhe në këtë kohë kur ata shpallin e Republikën e Mirëditës dhe shkëputjen nga Shqipëria, mirëditorët qeverinë e Ahmet Zogut në Tiranë nuk e quajnë qeveri shqiptare, por e quaj Hyçymeti Tyrkisë në Tiranë, që do të thotë qeveria turke që është në Tiranë. Pra, edhe si pas Markagjonit dhe ekstremistëve mirëditorë të viteve 1920, edhe ne shqiptarët musliman, me në krye Ahmet Zogun, nuk konsideroheshim si kur të ishim shqiptarë, por na etiketonin si kur sërbët, na etiketonin si kur t'jemi turish. Tani, çfarë të bën përshtypje në pushkën që ka përdorur Brenton Taranti, është se në pushkën e ti a i ka shkruar emrat e shumë mbretërve dhe luftëtarve të Evropës mesjetare, të cilët kanë bërë kryqëzata, pra kanë bërë gjihad, kanë bërë luft me muslimanët. A i ka shkruajtur për shembull emrin e Charles Martelit, udhëheqësit francez i cili luftoi kundër arabëve të Andaluzis dhe i theu ata. Kanë shkruajtur emrin e Bohemondit të Antiokut, i cili drejtoi kryqëzatat e Pap Urbanit të dytë për të pushtuar dhe vrarë dhe masakruar palestinezët dhe muslimanët e tokës së shenjtë. Dimitri Senjavinin, i cili luftoi gjatë luftrave ruso-turke kundër otomanëve. Ai gjithashtu ka përmendur edhe emrat e shumë betejave, domethënë ka shkruar emrat e shumë betejave anti-muslimane ku të krishterët e Evropës janë përleshur me otomanët. Në atë kohë otoman ishim ne shqiptarët. Ai ka shkruar për shembull betejën e Kagulit të vitit 1770, që ka qenë gjatë luftës ruso-turke, betejën e Bulajrit të vitit 1913, kur bulgarët i thyen turqit dhe pas kësaj thyerje bulgarët bën masakra dhe pastrime masive etnike dhe fetare të shqiptarëve musliman nga Bulgaria dhe deri në Shqipëri. Ka shkruar termin e betejës së Vjenës në vitin 1683, kur austriakët u përballën me osmanët. Ka shkruar betejën e Torsit të vitit 731, kur francezët u përballën me arabët që vinin nga Andaluzia. Në automatikun e tij, Taranti ka shkruar edhe emrat e disa terroristëve modern të kohëve tona, sikur Aleksandër Bizonet, terroristi i cili bëri masakrën në xhamin e Quebecut në vitin 2017, apo fashistin e Lega Nordit Luca Trajani, i cili plagosi disa emigrant afrikan në Macerata në Itali në 2017. Ai përveç përmendjes së këtyre kryqëtarëve evropian, emrat e të cilëve janë shumë, Brenton Tarrant ka shkruar edhe emrat e shumë luftëtarëve anti-Osman Ballkanas, duke filluar për shembull që me Princ Mihalin dhe Janosh Huniadin e Hungarisë, apo me luftëtar serb dhe malazez sikur Stefan Lazarević, Novak Vujošević, Miloš Obilić apo përndryshe Miloš Kopilin, i cili vrau Sultan Muratin, Car Lazarin e të tjerë. Çfarë të bëm përshtypje është që në pushkën e tij apo në automatikun e tij, Brenton Tarrant ka shkruar edhe emrin e Skënderbeut dhe Gjergj Arianitit. Në qoftë se keni parë me vëmendje pushkën e Brenton Tarrantit, Skënderbeu është në pjesën poshtë dylbiut të snajperit të tij, dhe pas emrit të Skënderbeut vjen emri i Charles Martelit. Me demek, në kuptimi që
Taranti ndoshta ka dashur të jap duke shkruar emrin e Skënderbeut pas Charles Martelit, është që në mendin e këtij njeriu të sëmurë dhe psikopat, ideja krijohej që unë tani që po I vras këta myslimanët që po falim në xhami, nuk jam vetëm unë që po I vras, por unë po I vras ata sikur I ka vrarë edhe Charles Marteli, Skënderbeu, Milosh Kopili, Gjergj Arjaniti e të tjerë. Tani, që duhet të them në këtë video është që për këtë ekstremin anti-musliman të Evropës, ekstrem të cilin ne e shohim edhe në Shqipëri, Kosovë dhe Serbi, Skënderbeu nuk imaginohet sikur historia shekullare shqiptare mundohet që ta imaginoj, si heroi I shqiptarve, por Skënderbeu, Gjergj Arjaniti, Milosh Kopili e të tjerë trajtohen me terma ekstremiste fetare. Një historiane katolike, Ana Dilelio, ka bërë edhe një libër për para disa vitesh me titull The Battle of Kosovo, dhe ajo tregon se si në Kosovën e pas luftës kleri katolik, por edhe element politik filo-katolik, në Kosovë, me në krye këtë ignorantin Ramush Haradinaj, janë duke u munduar që të risjellin në kujtesën e Kosovarve, apo të prezantojnë në kujtesën e Kosovarve, mite fundamentalistësh të krishterë dhe anti-musliman, si kur Milosh Kopili, I cili nga një hero sërb, historiografia shqiptare mashtruese, por edhe kosovarët që kopjojnë nga historianët e Tiranës, mundohen që Milosh Obiliçin ta shqiptarizojnë dhe ta tregojnë si Milosh Kopili dhe në një farë mënyre ti tregojnë kosovarve që ne jemi ata terroristët e krishterë që vran Sultan Muratin. Gjithashtu edhe adoptimi I Skënderbeut dhe për shumë sjellja e statujës e Skënderbeut në Prishtinë me njerë pas ndërhyrjes së NATO-s, atë në qofë se nuk jam gabim, ka që një organizat e krishterë gjermane e cila e soli statujën, bëhet me qëllim që të manipulohet historia e para, dhe e dyta që të mbilen në mendjen e shqiptarve, mite ekstremiste kristiane të cilët nxisin këtë konfliktin ndërmjet islamit dhe krishterimit. Kjo lloj ideologjie e cila mundohet që t'i kristianizoj shqiptarët dhe që t'i tregoj ata si heronj të cilët vran myslimanët, do më thënë turqit, otomanët, është e njëjta gjë që Brenton Tarrant ka bërë kur emrat e këtyre personazheve historik I ka shkruar në automatikun e tij, ndërsa vriste myslimanët në xhamit e Zelandës së Re, kërkonte që ashtu sikur Breiviku më herët në Norvegji, I cili gjithashtu e përmendi Skënderbeun në manifestin e tij, ti tregoi Evropës që ne jemi këta kryshtarët e ri, ne jemi ata sikur Skënderbeu apo sikur Milosh Kopili, që jemi këtu dhe do t'i vrasim myslimanët. Ideologjia ekstremiste e Brenton Tarrantit, sikur thash më herët, mbështetet nga shumë historian dhe gazetar ekstremist si në Kosovë, në Shqipëri, por edhe në Serbi. Në Serbi, për shembull, ne kemi shkollarin Miroljub Jedvic, I cili thot pak a shumë të njëjta gjëra që thot Brenton Tarrant. Jedvic, për shembull, ashtu sikur Tarranti, thoshte që NATO ka bërë një gabim të madh që ndërhyri në Kosovë dhe u bë aleat me islamikët kosovar, dhe duke bërë këtë, NATO tradhtoi krishterimin. Të njëjtën gjë thot edhe Brenton Tarrant. Në ashtu sikur në Kosovë ne kemi gazetar sikur Arbana Xharra, apo kemi edhe analist amerikan sikur Alon Ben Meir apo David Phillips, të cilët e tregojnë Turqinë si një vend të keq, një vend me qëllime armiqësore ndaj shqiptarëve etj. Apo kemi Arbana Xharrën e cila deklaron që në qoftë se ajo ka pushtet, ajo mund t'i fshi radikalet nga Kosova në 72 orë, edhe Brenton Tarrant bën të njëjtën gjë. Krimi që Brenton Tarranti bëri në Zelandën e Re, duke I vrarë myslimanët në për xhami,
Her pas here përsëritet edhe tek ne, domethënë në Ballkan, ku sikur kam përmendur në videot e kaluara, në vitin 2018 kur qeveria e Edi Ramës, I njohur ndryshe si Skënderbeu I Spiropalit, ja dedikoi të gjithë vitin për kujtimin të Skënderbeut. Dhe gjatë këtij përkujtimi që u bë, ne pam gjithë ato deklarata, fjala bie pam presidentin Ilir Meta që shkoi në Itali, u takua me arboreshët e të tjerë dhe e shpallte Skënderbeun si heroin e krishterimit, që mbrojti krishterimin dhe Evropën kundrejt Osmanëve dhe Islamit. Pra, të njëjtën gjë që thot edhe Brenton Tarrant. Të njëjtën gjë bëri edhe qeveria Rama dhe e njëjta gjë u bë edhe në Lezhë. Në Lezhë, kur bashkia e Lezhës përkujtoi 550 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut, në xhamin e Sultan Selimi, e cila tashmë është shëmbur, rënuar dhe pretendohet në mënyrë të rreme si tempulli I Skënderbeut, ishte një foto, një pikturë, të cilat ne I shohim shpesh në internet, ku Skënderbeu tregoi se si me shpatën e tij vriste myslimanët turq. Brenton Tarrant bëri të njëjtën gjë. Ai bëri atë që u prezantua fjala bie në Lezhë, apo prezantohet në për shumë faqe katolike, si në Shqipëri dhe në Kosovë, ku Skënderbeu, në vend që të tregohet fjala bie si hero që I bashkon të gjithë shqiptarët, tregohet si një hero I dhunshëm I cili I vret turqit dhe myslimanët. Brenton Tarrant çoi në ekstrem atë që ne shpesh dëgjojmë të propagandohet në Ballkan. Pra urrejtja kundër myslimanëve. Atë që thon shumë historian serb, që thon shumë ekstremist katolik, të cilët I tregojnë myslimanët si shqiptar ashtu edhe boshnjak si turish dhe kërkojnë dobimin e tyre nga Evropa, Brenton Tarrant e bëri me automatikun e tij në dorë. Në automatikun e tij ishte shkruar Skënderbeu. Imagjinoni çfarë do të kishte ndodhur? Sikur Brenton Tarrant të mos ishte I krishter psikopat, por të ishte një psikopat musliman, dhe të merrte një automatik dhe në automatikun e tij të shkruante Haxhi Çamili, apo të shkruante Esat Pash Toptani, çfarë do të ishte bërë. Në Kosovë dhe në Shqipëri, të gjithë islamofobët do I ishin hedhur në fyt muslimanëve shqiptar dhe do thoni, shikoni, këto figurat tuaja historike nxisin terrorizëm. Por, në rastin e Brenton Tarrantit, të gjithë porrin urtë. Me gjitha të sulmi ekstremist që ka ndodhur në Zelandën e Re, ne duhet na shërbej për diçka, të paktën ne si historian. E para, ne duhet që të ndajmë historin nga feja dhe politika e sotme. E dyta është që ne nuk duhet të lëmë që miti I Skënderbeut të përdoret nga ekstremistët e krishterë, për të nxitur dhunë dhe terrorizëm. Ashtu sikur ne do të donim që Brenton Tarrantit të mos e përdorte Skënderbeu në automatikun e tij, të njëjtën gjë ne duhet kërkojmë sot edhe nga kleri katolik dhe ekstremistë të ndryshëm katolik, të cilët evokojnë mitin e Skënderbeut për të justifikuar ideologji ekstremiste në vendin tonë. E njëjta gjë duhet ndodhi edhe me Milosh Kopilin dhe figura të tjera historike. Por ndryshe, fjala bie çfarë ka bërë Kadareja në për libra si për shumë identiteti evropian I shqiptarëve, apo tri e legji për Kosovën, ku ai I himnizon këta luftëtar dhe kryqëtar të mesjetës, të cilët me termat ton modern do të përshkruhen si terrorist, ne duhet të shohim drejt të ardhmes. Dhe e ardhme jon duhet jetë multikulturalizmi, sekularizmi dhe europianizmi. Multikulturalizmi të cilin shtetet anglosaksone që nga Kanadaja deri në Zelandën ere implementojnë, do të thotë që njerëzit nuk bën që të diskriminohen mbi baza etnike dhe fetare. Njerëzit mund të kenë kultura të ndryshme, identitete të ndryshme, por gjëja që ata I bashkon është shteti ku ata jetojnë dhe ligjet.
E dyta, ligjet dhe politikat shtetërore nuk bëjnë që të bëhen diskriminuese. Anglo-amerikanët kanë gjithatë histori të madhe luftërash, por ata asnjëherë nuk I portretizojnë heronjtë të tyre, sikur portretizohet Skënderbeu në Shqipëri, nga autoritetet tona që kemi dhe nga Vatikani, si hero I kryqit kundër gjysmëhënës. Sepse duke u bërë kështu lloj promovimesh, atëherë nxitet përçarje kombëtare dhe fetare. Skënderbeun duhet ta lëmë historisë. Ai bëri atë që bëri dhe I takon ai që I takon. Historia e shqiptarëve nuk është e lidhur vetëm me 25 vitet e kryqëzatës së Skënderbeut, por është shumë herë më e gjatë. Për 500 vite shqiptarët ishin osman dhe ata morën pjesë që nga rrethimi I Vjenës edhe deri në luftrat e osmanëve në Aceh dhe Sumatra të Indonezisë. Por këta pashallar bejler dhe gaziler musliman shqiptar, historia jo nuk I përmend, nga që këta personat që shkruajnë historinë në Akademinë e Shkencave në Tiranë apo edhe në Prishtinë kanë frikë se do të mërzisin evropianët në qoftë se tregojnë 500 vite të historisë sonë osmane dhe islame. Por, ashtu sikur ata nuk duan që të mërzisin Vatikanin dhe Italinë dhe Austriakët, të njëjtin që duhet bëjnë edhe me komunitetin musliman të Shqipërisë edhe të Kosovës. Ne duhet të zhvillojmë një identitet multikulturalist dhe shekular. Gjëja që I bashkon shqiptarët nuk është Skënderbeu, nuk është kryqëzata e tij dhe vrasja që ai apo Milosh Kopili e të tjerë I bën muslimanëve, nga që këto janë ideologji ekstremiste fetare. Gjëja që I bashkon shqiptarët me njëri tjetrin është gjuha e tyre, vendi ku ata jetojnë dhe multikulturalizmi. Ideologjia e Brenton Tarantit më tregon se sa e rrezikshme është ideologjia që ekstremistët e krishterë serb, por edhe shqiptar, përflasin në Ballkan. Kjo lloj ideologjie çoi në masakrat e Bosnjës dhe të Kosovës, ku muslimanët kosovar dhe bosniak u vran në emër të kryqit të Jezu Krishtit. Në një kohë që Jezu Krishti nuk ka asnjë gjë të bëjë me ato. Sikur edhe Skënderbeu nuk ka asnjë gjë të bëjë me Brenton Tarantin, sepse janë dy personazhe që jetojnë në kohë dhe hapësira të ndryshme. Ekstremistët e krishterë, sikur terroristi Brenton Tarant, mundohen që të përdorin historinë në mënyrë që të legjitimojnë krimet e tyre. Ne duhet t'i themi boll legjitimimit të krimeve në emër të fesë dhe historisë. Selam aleikum wa rahmatullah.